Allah, Ty t'i kam besuar të gjitha çështjet e mia, prandaj mos lejo të kthehem i zhgënjyer. O Allah, tek Ti e kam vënë besimin tim, ndaj bëhu përfaqësuesi im më i mirë dhe rregullo çështjet e mia për mua, sepse unë nuk jam i aftë të rregulloj vetë. O Mëshiruesi më i madh nga të gjithë mëshiruesit, të lutem vetëm Ti o Allah, vetëm Ti mundesh të më ndihmosh, unë mbështetem vetëm tek Ti o Allah i Madh. Unë jam robi Yt, kërkoj ndihmë vetëm prej Teje o Allah, të lutem Allah, më ndihmo, më udhëzo, M'i jep të gjitha të mirat të lutem Allah i madh.